Liqeni gjakut që I kthen kafshët në gurb. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Në luginën e riftit dhe në këmbët e vulkanit Gelaj në Afrikë, ndodhet një pelg I madh, krypsia e lartë të cilit lejon vetëm disa specie të mbjetojnë. Ideja e një liqeni që I kthen në qast kafshët në gurb tingëllon si nga mitologjia greke, por në fakt ky fenomen tehet I veçantë ndodh në liqenin natron në Tanzani, I cili është një nga liqenet më vdekjeprurës në botë. Ai është një hapësirë teje të rëndësishme për çiftëzimin e flamengove, të cilat janë më pak të rrezikuara. Gjatë stinës së shirave, pelgu mbushet me ujë, por më vonë temperaturat e larta shkaktojnë avullim intensiv. Aty gjallojnë vetëm disa baktere të pasura me pigment të kuq, që e ngjyros intensivisht ujin duke dhuruar pamje fantastike. Liqeni natron është shumë I cekët, thellësia varion nga 1.5 deri në 3 metra. Nxehtësia e ujit arrin deri në 50 dhe madje edhe 60 sa përmbajtja e kriprave të natriumit në ujrat e liqenit është shumë e lartë. Në muajt më të nxehta, shkurt dhe mars, edhe uji bëhet I trashë për shkak të kësaj. Këto kushte favorizojnë aktivitetin e cianobaktereve halofil që jetojnë në liqenin natron, për shkak të pigmentit të cilit uji ka një ngjyrë të kuqe të gjakut. Megjithatë, hija e ujit ndryshon në varësi të sezonit dhe thellësisë, liqeni mund të jetë portokalli ose I kuq, dhe nganjëherë duket si një pelg I zakonshëm. Ujrat e natronit në Tanzani janë një rrezik I vërtetë. Për shkak të nivelit të lartë të ujit alkali, kripë e ngrirë çon në djegje të rënda nëse një person, një kafsh ose një zog është zhytur në liqen. Pikërisht kështu shumë zogj kanë gjetur vdekjen. Më pas, trupat e tyre ngurtësohen dhe mumifikohen, duke u mbuluar me substanca minerale. Këto veçanti të këtij liqeni lidhen edhe me Holdoinjo Lengai, I njohur si mali I Zotit, I cili është I vetmi vulkan aktiv që lëshon natrokarbonat.